Ju përshëndesim miq të Shkëndija Channel, pikrisht në këtë pasdite nga stadiumi i qytetit në Tetov, do të jemi bashkë për gjysmëfinalen e Kupës së Maqedonisë. Në çastet e fundit të takimit dy herë kemi qenë në përparësi, në fund sigurisht fitoria shkoi për Maqedonin e Gjorgje Petrovin. Ka nisur sfida me topin e parë për futbollistët me fanella të verdha, janë ata të skuadrës mysafire, teksa Shkëndija me fanellat standarde kuqezi të skuadrës mysafire në zonën e Shkëndijës. Është Samaki i lartë ky krosim. Godet aty Fazli dhe pranon gol. Shënon Liçina. E kemi nënçmuar këtë situatë dhe jemi prapa minuta e 13. Në qendër Çinari do provojë të majtën. Jo, asistim për Shalën me kokë jashtë. Largon aty Stefkovski. Çinari. Godet fort jashtë. Nuk gjen kuadrantin. Kjo e majtë Çinarit, shumë e fortë, shumë potente. Ky gol i Liçinës. Çinari. Do të kodvoj më majtën fare pranë shtyllës. E bukur ideja. Nuk gjen sërish kornizën, kuadratin e portës kundërshtare. Finalja ishte rezervuar të luhet në Çair, Shkupi Shkëndija. Lorenz Ramadani, të ndjekim taksion. Ramadani kërkon hapësirë, godet shumë dobët e bën. Pobeda, Cementarnica, Bashkimi i Kumanovës, Renova, Gjonçinari. Ka lëvizur bukur, por gabon në pasim, mbasë kishte edhe pozicion jashtë loje për Dashmir Elezin. Gjonçinari. I bukur këto për Muratin, do shohim e ka ndalur. Jo si duhet. Nuk kemi rast të vërtet tani. Betullaj, arkimi mirë në zonë. E prek me kokë aty. Çinari mjaftueshëm për t'ia larguar trajektorin që shkonte drejt Shales. Edhe një herë kombinimi i bukur i tanëve, do shohim do futet atje Totre. Jo, largon në momentin e fundit. Lazarević, kundërtën e kësaj që kemi bërë të parën. Fazli dhe Dita. Përfundon këtu, thot arbitri Stavrev. 0-1 për mysafirët, shkojmë në pauzë për të rikthyer më pas në pjesën e dytë. Mustafa Muezinovic dhe Bashkim Velia. Arkimi në zonë, të shojmë. Nuk i del këtë opë si duhet. Ramadani. Qaka, godet, por nuk e bën si duhet. Koj dhe ka bërë mirë sepse nuk ishte bashkëlojtar. Tani kjo e majtë e ti për Totren, do ketë goditje mbi traversë. E blokuar dhe do tjetë këndore për tanët. I gjatë, ki degazhim. E kemi humbur të top dhe të shojmë. Uf. Top i gjatë për Betulajnë, do e mbaj aty të shojmë. Harkimi i sakt, Milef nuk arrin të drejtojnë në port. Cake, kërkojnë goditje, por nuk vendosë të shojmë i birë këto goditje dhe qka ka pritur. Nuk ka gol, mrekullisht shpërton porta mysafire. Samir Fazli, dalim për para miqë, Samir Fazli, do kërkoj goditje, i devijuar këto për mka në duar në dy ko, Taleski. Qaka, në Çinari, bukur për Milef të shojnë, Milef dhe një me një. Barazot gjithka, super asist nga në Çinarit, realizim perfekt nga Nasko Milef. Kalon Shkëndija tashmë në nivelin e dëshiruar, minuta e 65, barazot rezultati. Vjen goli dhe gëzimi në tribuna. Goli dytë në fanellën kuqezi, pari në Kupën e Maqedonisë, Nasko Milef. E ndjek Mishevski, Milef edhe njerë. Bukur pasimi për Dorjevin, e ka kthyer, të shojmë, sa pranë golit ka shkuar. Të për Dorjevin. Milef, do ketë goditje, jashtë e djathtë e ti. Qaka. Betulaj, ka një djathtë fort, do provoj. Gabon. Mëson për Shalën, është ndalur këto, Betulaj, nuk e mërë si duhet. E këthem për Çinarin, do godas dhe ka në duar. Shumë e letë kjo djathtë e Çinarin. Dhe buret i të shumë Çinari, avanzon për para. Milef, është në zonë, ka faul, jo thot arbitri. Simovin. Stojkovski, provon dhe largon Dorjev, këndore për mysafire. I bëhet mirë atje. Dorjev, këtë top, shumë i lartë. Tani Dorjev. Bukur për Çinarin. Godet, nuk e bën si duhet. Stojkov, Çinari e ka marrë. Është Milev, Godet, nuk
shkojmë portë. Mbi kuadrant. Top për Taleskin. Përfundon këtu gjithçka. Mbyllet ndeshja 1-1. Qinari ekzekutues i parë. Godet dhe Gabon. Godet dhe Gabon. Mishevski, Godet dhe shënon 1-0 Steri në vitin 2017. Milef do godas 1-0. Sakt e bën Milef tki. 20-100. Godet dhe Gabon. 1-1. Të transferoj presionin tek skuadra mysafire. Shala shkon drejt portës, godet sak. Jemi përpara. Aleksovski dhe Talevski. Niset Aleksovski, godet sak. 2-2. Godet e bën fort, gjen krahun e portës, por Da Silva. Godet dhe çfarë pritje! Super! Davor Talevski! 3-2! I Dorjev realizon, jo, jashtë e djathtë e ti. Fazli, Godet, shënon me shumë fat. Çaka, niset Çaka, Godet dhe travers. Shënon Samake dhe Makedonia Gjorgje Petrov kalon në finalet kupës. Eliminohemi për mes penaltive.